Kosova nuk duhet të friksohet nga themelimi i asociacionit pasi asociacionit nuk nënkuptan krimin në e Republikës Serbe. Kushtu ka deklaruar emisari Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak në një konferencë të përbashkët më të dërguar në Amerikan për Balkanin për Gabriel Eskobar pas takimeve të traditore që dysha diplomatike pati me spektrin politik në Kosovë. Mos keni frikë nga diçka që nuk egzistan dhe që askush nuk do t'uajnë pënoj. Jeni të sigurët në vetëvejte, të vetëdishum për faktin se ju jeni bashkudheqës në këtë proces dhe jeni partner të barabart, nuk ka absolutisht asnjë arsye për të friksuar nga procesi që po zhvilloni me Sërbin dhe ne jemi këtu për të siguruar se qdo vendim që do miret do bazohet në standardet dhe vlerat e normave evropiane. Lajqa kërkoj që mërveshjet e arritura mes Kosovës dhe Sërbiste respektohen Si Kosovë, keni bërë shumë zotime në 12 vjetët e dialogut, keni zbatuar shumë prej tyre, por është një lisë që nuk e keni zbatuar. Asociacioni është njëra prej tyre. Pse të mos e ndryshojmë narrativen? Pse në vend, se të themi qka nuk duam? Pse të mos themi qka duam? Kërkesën se zotimet e palve duhet të zbatohen e përseriti dhe i dërguar i Amerikan Gabriel Escobar. Ne nuk jemi pjesë e dialogut, nuk jemi pjesë e negociatave. Por, si shtazot Rilejqak, ne besojmë që të gjitha marveshjit e rritura duhet të zbatohen. Ne nuk kemi ardhur këtu me recetë propozimesh që do të donim të impononim. Në fakt, ne po kërkojmë nga të dyja palët që të jenë konstruktive. Si pas diplomatit Amerikan, as një modeli i asociacionit nuk duhet të atësenoj sovranitetin e Kosovës. Nuk duhet të janë ato modele që minuajnë sovranitetin apo funksionalitetin e Kosovës. Pra ne duhet të gjejmë një. Ato mund të gjendën, mund të negociohen dhe mund të dakordohen. Kjo është qëllimi dialogut. Më të përfunduar vizitën në Prishtin, Lajçak e Skobar do të vazhdojnë takimet edhe me përfajsuas politik të sërbis në Beograd.